Sička si ja tot tua, jo nuk gjande në dynja. Falmi vasht i puth një herë, që të nxjera të sevda. Mos më mundo, moj nëne, mos më qorto, moj nëne, sy zeza ma ka shtënë, me syne saj të zi. Kur vjen beharri që qërshia, bajzat të bukura, pa qkat pa pufura, andekë ndekë kërkojnë tjemë të duan të lozinë të qeshinë. E kështu me radhë, ja kështu djeta. Të qeshin, kjo është pak të. Të qeshin, po pra, kjo është jeta, apo jo, do të kalojmë dhe këtë, do të kalojmë dhe këtë vështirësi, do të kalojmë pa tjetër, me shumë kurajo, me shumë vullnet, me shumë besim të njëri tjetri, edhe do t'i kalojmë të gjitha vështirësit, ashtu si që kemi kaluar dhe të tjerat. Mm-hmm. Kjo është ajonisma që neve duhet edhe i transmetojmë të gjithë njerëzve, sepse është për të mirën tonë, është për të mirën të moshuarve, të gjyshve tanë, është për të mirën e fëmijëve, e për një për të mbesat e me radhë. Po edhe për vetë ju, edhe për vetë ju shpresa.